Pasi për ditët e ra pyeste ndjekësit në Instagram, ku i t'i thoni të dua. Sot në mesnat, Mozzik zbuloj për mes këngës e të dua i thë të bijës, Hanës. Në një dedikim të ndjerë të cilin aje ka konsideruar të fundit, reperi rëfen historinë e komplikuar me Loredanë dhe dhimbjen për shkak si nuk jeton me të bijën. Mozzik i drejtohet Hanës, duke i thënë se nuk do të flasë kur për arsyet e ndarjes me Loredanën, sepse është shumë e rëndë. Edhe kur mami të gjeli kë, mos u shqetëso se nuk ka njëri që më zëvëndëson, do të jem babi i derisa shpirti të më pushoj, thot ai. Pas publikimit të projektit që është vlerësuar pozitivisht nga ndjekësit në mediat online, syt janë drejtuar nga Loredana, e cila shpesh dërgon mesazhe të koduara në rrjetet e saj sociale, me anë të postimeve të saj. As këtë herë nuk ka vepruar ndryshe. Ajo ka publikuar në Instagram një screenshot të këngës Emotionally Scared në orët e para të mëngjesit, pak orë më pas publikimit të projektit të Mozzik. Edhe pse kjo këngë nuk është rastësore dhe ka një kuptim të fshet, Emotionally Scared bazohet në faktin se Lil Baby është i plagosur emocionalisht dhe mënyra se si luhet ky motiv në këngë është sa ti është tyer zemra nga një lidhje romantike në të kaluarën dhe kjo e ka bërë atë tani të jetë tipi i djalit që nuk e ka iden për të përkushtuar seriozisht një gruaje, pavarësisht se si mund të ndihet ajo. Për më tepër, ai përdor frazën titullare për të treguar se si urrëtia e ka bërë atë të pashpirt, por subjektet kryesore të kësaj këngë janë pasuria dhe krijimi i Lil Baby. Ai e paraqet veten si një individ që nga fillimet të prulur. Kjo do të thotë se në një moment familja e tij ishte trok në mëshirë të fatit dhe ai është dikush që shumë nga bashkëmoshatarët e tij kur nuk menduan se do të ishte. Nuk kam asgjë kundër teje. Jemi të gjithë njerëz me probleme, por jam i lodhur nga të qëndrit i lodhur se jam i lodhur. Kjo pjesë e imja ka vdekur. E shoh, pastaj jo dhe bëj sikur jam i verbër. Thuhet mes të tjerash në tekstin e këngës së publikuar nga Loredana. Në një mbishkrim në Instagram, Mozzik shtoi se është hera e fundit që ai përmend të bijën në këngë dhe tekste, sepse ka vendosur të mos e përfshi më. Hana ime e vogël, për momentin e di që nuk do ta kuptosh këtë këngë, por besoj që kur të rritesh edhe pak do e kuptosh, e kur të bëhesh për ta kuptuar, do të doja shumë që do mos e hapnim si temë asnjëherë, të jetoj ashtu si na ka ardhur jeta. Të dua më së shumti në botë.